Tani kur tek ne në Kosovë po jo afrohemi fundit të afatit optimal të mbjelljes e grurit dhe kur është duke mbretëruar thatësi e madhe, ekspertët rekomandojnë që të vazhdohet me mbjelljet, pavarësisht nëse do të tejkalohet afati optimal i mbjelljes. Edhe pse kultivuesit e drithrave ka kohë që kanë filluar mbjelljen e tyre, deri më tani janë mbjellur sipërfaqe të vogla në krahasim me ato që janë planifikuar të mbjellen me grur në këtë vit. Ne sot vizituam ekspertin e bujqisë Arsim Sahitin nga komuna e Ferizajt, i cili prej vitesh është kultivues i grurit në sipërfaqe të mëdha për qëllime komerciale. Quhem Arsim Sahiti nga komuna e Ferizajt, përndryshe me profesion jam agronom, me një përvojë shumë vjeçare, do të thoja 35 vjeçare, dhe duke bazuar nga kjo që nga pas lufta në mënyrë aktive jam marrë me prodhimtarinë e grurit, sigurisht edhe kultura e tjera bëjësore, por me prioritet gjithmonë kulturën e grurit në sipërfaqe më të mëdha. Këtë ke bërë për qëllime komerciale? Po, sigurisht qëllime komerciale, në basë edhe pak ndikon edhe profesioni, sigur qëtyn më shumë, të rejek më shumë u marrë me këtë punë, po sigurisht që prodhues komercial jam. Në këtë vit ai ka planifikuar të mbjellë mbi 100 hektar me grur dhe deri më tani ka realizuar 55 hektar. Arsyeja e ngjecjes në mbjelljen e sipërfaqeve tjera është thatësira e madhe që është duke mbretëruar deri më tani, e që vështirëson në masë të madhe ndërmarrjen e masave agroteknike cilësore që do të garantonin rendimentet të larta të grurit në vitin e ardhshëm. Po, këtë vjeshtë planifikojmë dikon 100, basë edhe 110 hektarë, shofim kushtet sa po na i lejojnë. Deri me tani kemi mbjell 55 hektarë, pjesa tjetër disa janë si përfaqe me misër, besoj që mërënda javës do të lirohen ato edhe do të fillojmë. Gjithmonë po flasë me kushtë nëse do të ketë rishe shiu, për ndryshe është të cishë shumë e madhe edhe është e pa mundur të bëhet lavrimi ose pregaditja si përfaqës. Po, shpesojmë që mrena ditve, në që ishte vjeshta vitit kaluma dhe si vjetë puna përsëritët, thatësi ekstreme. Standardet janë gjithmonë që toka, kur ka lakshti dikon dhejmë 13%, mund bëtë pregaditja si përfaqës, sigurisht edhe mbirja e knaqme, ma efektive. Këtë vetë mendoj që mbi 5% nuk ka lakshti toka, kështu që vështërsit më të muaj për i kanë fermeret për me bo pregaditje në tokës. Po fati mirë këtu në këtë parcelë ku gjindemi ne, lavrimi është bënë muaj në ngusht. Kështu që dykon një dy muaj, ka fjetë toka mirë, ka pas nga pakreshje dhe është bo pregaditja konform kërkesave që duhet agroteknike. Cilat janë disa nga masat agroteknike që duhet ndërmerën për arritjen e rendimenteve të larta të grurit? E para e punës është të bëhet lavrimi. Lavrimi gjithsesi duhet bëhet, po nga njëherë kur na imponojnë kushtet shkojmë edhe me reduktim, reduktojmë lavrimin, shkojmë vetëm me pjatur. Por sigurisht që lavrimi është themelor dhe fjala e parë duhet bërë, pastaj sigurisht plerimi, pregaditja, mbjellja. Këtë vit, për shkak të atësive, kemi apliku edhe cilindrimin, me ta lojnë e cilindrit në këmbri quhen, për shkak të kontakti i farës me tokë tjetë maj madhë, edhe rrujtja e lakështish aqë sa ka në tokë, që për me një cumë birin sa ma shpejt, në mbi. Thatë se keni lavrimin e kësaj që përfa që keni bënë mujnë gusht, dhe më tonë me njerë pas kuris, këtu është kultura, monokulturë është grurja, po? Monokulturë, këtë vete kemi këtë si përfa që, pas kuris grurit, momentin kër ka pas lakështit mjeftushme, është bërë lavrimi, për lavrimi e bërë shumë cilësor, cilësi diku 20-22 cm, lavra shumë e jashtëzakonisht e mirë ka qenë, edhe pregaditja për shifët që është bërë në nivel. Kemi mësua edhe gjatë studime edhe gjatë përvojës, lavra minimum do të 30 ditë që ndroje lavrume, që lavra të vije, si që me më një shembol, si që vije brumi i bukës. Po që ndroje 30 ditë e lavrume, kushtet jenë shumë matë mira për me pregaditët për me bom bjeljen. Ta zamë nëse sot e lavrojmë, sot e mbjellim, është pak problem, sepse aja lavrë do të flenë 1 cm apo 2. Dhe nëse krymë bjellim e njëherë, sigurisht që në pranverë kemi me post e lashe, sepse edhe ngricat e trekin tokën pak, bon shkrirja, po edhe gruri mbetën me një fija, po dy sistemi rënjore edhe së mund t'i përbaloj edhe aja dështën. Prandaj është mirë gjithmonë, kur ka mësi, sa ma heret me bo lavrimin që tokat pregaditet. Pas lavrimit kemi shku
me një trinim për me bërë rafshimin e sipërfaqes, kemi bashkë për ndajen e plehut, bilis këtë vit kam përdor kombinim 7-20-14, për faktin që tokat tona janë pak më të varfura me fosfor, e ky pleh përmban sasi më të madhe të fosforit. Kemi bë pjatimin, dy pjatime kemi bë. Sa ka qenë sasia e plehut që keni bërë? Plehu ka shkuar 350 kg për hektar. Mendoj që është sasi mjaftueshme, parashikohet që dikon 40-60 kg. Tash edhe me fosfor, materia aktive, unë edhe me 300 e mrisha 60 kg, shim, por ja që shkova edhe 50 kg pak ma shumë, se mendoja që të realizoj një rendime ndikun nër 5 tonë, kurse si. Por ju si agronom, gjithsesi, jenë e dini se shumë ma mirë do t'ishtë të bëhen analizat e tokës, apo? Si, pa tjetër analizat do të bëhen, do të mendoj që edhe nivelli qendror, po edhe nivelli lokal, do të mendoj në këtë drejtim, që sepse hudhët një sasi e madhe e plehut pa kriter, mendoj që edhe jenë humbje një sasi, po të bëhet analizat tokës, me rezultate dhe konform atyre analizave, ti pastaj aplikon pleherimin. Ki parasysh në Kosovë, diku mbillën 50,000 apo 60,000 hektar. Në gjithë këtë sipërfaqe me hudha i pleh, dikon e tepërt, aja ka një kostot që shpenzimi pa nevojshme. Edhe efekti nuk do tjetë ashtu që shpritin në rendimentet. Se na i dim sot kultivarët e gruit kanë potencial gjenetik 10 tonë, madje edhe 12 tonë. Ana në Kosovë shumë larga, ko ma largi, mesatorja për në del, potencial gjenetik të kultivuarve. E neve për në del, dikon 3 gjys, 4, 4 e gjys, që është shumë larg, shumë lem për të dëshiru. Nëse mund të në thoni, qëfar thellësi është në bjellë fara, gjatë procesit në bjelljes? Po, i kemi kushtu shumë nësi edhe këti aspekti, nëma kemi regullu makinë mjelëse, që thellësi e në bjelljes tjetë dikon 4-5 cm, që më shumë mendoj që s'ka nevoj. Sa ishte norma e farës, nëse mund të na thoni edhe cilat ishin varietetet ose kultivarët? Tjetër. Po tash këta kultivarët e ri prodhuesi jep që dikon 180 deri 220 kg për hektar, sepse ka aftësi shumë të madhe me vllazërim pranver pastaj. Po të pas parasysh që kemi thatësi ekstreme, e kemi rritë sasinë e farës pak më shumë. Unë, si që po shifët këto, kam shku me 250 kg farë, dhe pas për asyush që si shumë të sigur të kur do të bje shi, edhe e kemi rritë pak sasin e farës. Varietetet, kam shku me egzotik, është me origjinë italiane, me Nogale, edhe kjo është italian. Dy varietete kemi marë në fabrikën e përpunimit farës në Klin, Tobozo dhe Suba. Këto i kam provuar vitet e kalume, janë varietete shumë të mira, kanë të reguar rezultatet mira dhe gjithë si përfaqen do të mbjell me këto 4 varietete. Do t'i mbjell edhe 5 hektar për prodhim të farës, me një prodhues nga komuna i Stogut, farën e kam siguru, do t'i mbjell, aja shkon për punim edhe sigurisht në vitin tjetër do derë në shqitje në treg në Kosovë për farë. Cenish e kam marrë. Shumë mirë. Nëse kaluat afati i mbjelljes, praktikisht tash vetëm jemi në fund të afatit optimal të mbjelljes, si duhet të veprojnë fermerët? Po unë do thaja duhet të vazhdojnë, pa tjetër me mbjellje, sepse ndryshe nuk bën, po sigurisht pasi të kaloj data 25 tetorë, kishme qenë mirë me rritë dozën e farës, spaku çdo ditë vonesë nga 1 kg për hektar, 1 kg e gjysmë me rritë sasinë e farës, sepse është pak problem, sepse mbirja do në shkoj më vonë. Ne tash, po them hipotetikisht, në rase manë ngrica, e pambulluar me borë, mund në i domtoj një sasit konsiderush me të bimve. Pra ndaj, është mirë me rritë sasine e farës, që s'poku mos ketë deficit bimve për mjetër katëror. Arsimi shtonë se si penges tjetër është edhe se si përfaqet e mëdha të tokës ende janë të zëra me misër, dhe pas lirimit me njëherë do të bëjmë mbjelljen e grurit në tokë. Arsimi rekomandon prodhuesit e grurit që në rast të zgjatjes së periudhës së mbjelljes, ajo duhet të zgjatet deri me 15 nëntor apo edhe deri në fund të vitit të parë. Në këtë rast fermerët duhet të kenë kujdes që të ndërmarrin masat e duhura agroteknike për mbjellje, të shtojnë sasinë e farës dhe plehut të hedhur për të realizuar mbjellje sa më cilësore.